Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News24 në lajme do të ndiqni. Sot pasdite mblidhet seanca e parë parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë, në cilën pritet të diskutohet rendi i ditës, ndërsa në mesdi konferenca e kryetarëve përcaktoi kalendarin 3 javor të punimeve. Diskutimi i dekretit të presidentit që ktheu ligjin për teatrin u shtyp për në datën 20 shtator. Kryesia e Partisë Socialiste zyrtarizoi datën 7 shtator si datë mbledhjes së Asamblesë Kombëtare dhe miratoi grupin strategjik për zgjedhjet. Kreu i grupit parlamentar Taulan Balla bëri të ditur se Partia Socialiste do të nisë anëtarësimet e reja për zgjedhjet lokale. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim mblodhën grupet parlamentare dhe përcaktuan shtyllat kryesore të betejës së tyre politike, lufta për çlirimin e qeverisjes nga krimi, reforma në drejtësi dhe evidentimi i korrupsionit në ekonomi. Një shpërthim i fuqishëm tritori tronditi qytetin e Laçit në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë dhe shkatërroi një lokal në këtë qytet. Pronari i lokalit kërcënoi me armë gazetarët duke mos lejuar të kryejnë detyrën. Linda në Kukës, 20 vjet më parë gjatë luftës në Kosovë, sot këta të rinj kërkojnë të kenë shtetësinë shqiptare. Shefi i gjendjes civile në Kukës thot për News24 se zyra nuk disponon një regjistër të saktë të lindjeve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić theksoi nevojën për normalizimin e raporteve Serbi-Shqipëri dhe largimin e urrëties së 200 vjeçare mes shqiptarëve dhe serbëve. Ndërkohë nesër Kuvendi i Kosovës mblidhet në seancë të jashtëzakonshme për ripropozimin e korrigjimit të kufive. Muzeu Kombëtar i Rio de Janeiros në Brazil u përfshi nga flakët duke shpërmbuar mbi 20 milion objekte, duke përfshirë edhe mbetjet më të vjetra njerëzore të zbuluara në Amerikë. Presidenti i vendit deklaroi se puna kërkimore 200 vjeçare është zhdukur për gjithmonë. Ju njoh tani për më gjërësisht. Konferenca e kryetarëve mbledhur sot për miratimin e kalendarit 3 javor u karakterizua nga debate mes opozitës dhe majorancës për situatën e kriminalitetit në vend, ecurinë e reformës në drejtësi, deri tek kalimi për votim në 20 shtator në kuvend të ligjit për teatrin, kthyer me dekret të presidentit Meta. Në kalendar, siç jeni njohur, janë të parashikuara të gjitha projekt ligjet e depozituara tashmë në kuvend, dhe një ndër projekt ligjet e rëndësishme që natyrisht përbën dhe sensibilitet për opinionin publik është edhe dekreti i presidentit Republikës në lidhje me çështjen e teatrit. Ky dekret, meqense është depozituar në kuvend gjatë kohës që kuvendi sesioni ishte i shpërndar, u kërkua nga komisioni përgjegjës, që është komisioni për veprimtaritë prodhuese, që ky dekret të mos diskutohet të mos jetë në seancën e datës 13, por atë të datës 20, por arsye se komisioni përgjegjës ka nevojë për kohë për t'u njohur me argumentet e presidentit Republikës dhe natyrisht ky dekret sipas rregullores kuvendit do të kalojë në të gjitha filtrat dhe procedurat parlamentare. Pra do të kalojë fillimisht në komisionin përgjegjës, pastaj komisioni përgjegjës së bashku me relacionin përkatës do t'ia drejtojë seancës plenare në datën 20. Natyrisht nga ana opozitës u ngritën shqetësimet e zakonshme të bëra publike edhe gjatë këtyre muajve të verës, por puna jonë si majorancë do të jetë fokusuar tërësisht në këtë sesion parlamentar tek qytetarët. Ne do të fokusohemi në një proces ligjbërje që ka në fokus qytetarët, pse jo një proces ligjbërje që ka në fokus rritjen e punësimit, më shumë rend dhe siguri publike, reduktimin e varfërisë, sepse në fundit për këtë jemi mandatuar ne si majorancë. Shqetësimi ynë si opozit nuk janë thjesht miratimi teknik i programit dhe kalendarit, por gjendja në cilën ndodhet aktualisht vendi dhe kontributi që mund dhe duhet japi kuvendi në adresimin e problemeve shumë të mpreta me cilat po përballemi. Dhe veçanërisht ngrita shqetësimin e emër të opozitës të gjendjes kriminale në vend, shtrirjen e krimit në qytetet kryesore të vendit, marrjen e pushtetit absolut në Elbasan, Shkodër, Vlorë, Durrës dhe qytetet tjera, si dhe
kriminalizimin e qeverisjes, pasi kjo gjendje është thjesht rezultat i një qeverisje të kriminalizuar, solla në vëmendjen e antarëve të konferencës kryetarëve, jo vetëm gjendje në qytetet kryesore të vendit, por edhe sulmi ndaj gazetares Klodiana Lala me armë në shtëpinë e prindërve të saj, gjë që është pika kulmore e asaj politike konstante që ka ndjekur kryeministri Edi Rama në denigrimin, poshtërimin, luftën e ashpër që ka ushtruar gjithmonë ndaj përfaqësuesve të medias në tërësi, përfaqësuesve të shtypit, të cilët nuk kanë qenë në unison me qëndrimet e tija politike. Është kjo përkëdhelje koke dhe mbajtja në sqetull që i bën ai përfaqësuesët botës krimit, që kanë çuar në ngjarje të tilla. Sikurse solla në vëmendje rastet e freskëta të krimit, qoftë në qeverisje, ashtu dhe në kuvendin në legjislativ. Sigurisht që majoranca ka të njëjtën qasje, një njëjtën déjà vu që ju keni parë në sesionin që ne lam pas. Pra qasja është luftë ndaj opozitës, luftë ndaj medias lirë, luftë ndaj interesave të qytetarëve dhe pronës publike. Pra majoranca ka zgjedhur një luftë të hapur në gjitha frontat. Sigurisht, për këtë arsye të madhe politike, të një majorancë e cila nëpërmjet konfliktit dhe nëpërmjet rrugaçërisë dhe hajdutërisë do të zgjidhë problemet e saj politike, ka zgjedhur këtë instrumentin e saj të preferuar. Instrumenti vetëm i përgjigjes është e njëjta gjuhë, e njëjta përgjigje. Pra, betej pa asnjë kompromis me këtë majorancë, e cila demonstron sërish edhe në programin që paraqet, të jetë sërish hajdute, vazhdoj sërish të vjedh me koncesione, vazhdoj sërish të insistoj aferat e filluara, pasi ligji i teatrit dhe edhe ligji për lojrat e fatit për Bixhozit ndodhet atje në tavolinë, pavarësisht kohës dhe takticizmit për të fituar disa ditë dhe për të sajuar intrigën apo për të vazhduar të bombardoj opinionin me idiotësirat e radhës, duke konsideruar dhe veprat që kanë vlerë historike dhe arkitektonike, siç është teatri në rastin konkret, me krahasime idiote si vepra fashiste e tjerë. Pra, përfundimisht, do të një majorancë që është e pozicionuar përsëri që të zëvendësoj dialogun politik me konfliktin politik, paqen sociale me luftën dhe t'i bëj shërbim atij kriminalizimit të jetës së vendit, i cili është bërë sot më kritik se kur, duke rikthyer në memorien e qytetarëve shqiptar realitetet e lëna pas prej shumë vitesh, që në kohën e largët të viteve 97-98 ku bandat bënin ligjin. Ndërkohë, opozita nuk do të marrë pjesë sot në seancën e parë parlamentare. Partia Demokratike dhe aleatët kanë vendosur që në kohën që do të zhvillohet seanca plenare të zhvillojnë një takim të jashtëzakonshëm në Shkodër. Elda Menga është në lidhje të drejtë për drejtë për më tepër informacion. Elda, përshëndetje. Përshëndetje njësida, ka pasur zhvillime të rëndësishme në selinë e Partisë Demokratike ditën e sotme, pasi është vendosur që seanca e parë plenare të bojkotohet jo vetëm nga ana e Partisë Demokratike, por e të gjithë e aleatëve të saj parlamentar. Pikërisht në këtë orë, në orën kur do të nisë edhe sesioni i ri parlamentar, në orën 17, opozita bashkuar do të jetë në Shkodër, aty ku ka ndodhur edhe ngjarjet më të fundit, pra dhe ekzekutimi më i fundit i ndodhur pak ditë më parë në Shkodër, për dhënë mesazhin që opozita e bashkuar është kundër krimit që sipas saj ka vetëm një emër përgjegjës dhe ai është emri i Edi Ramës. Partia Demokratike, të paktën burime brenda kësaj partie, njoftuan që mbledhja në Shkodër është si mesazh e qendresës kundër krimit me mbështetje qeveritare. Sipas demokratëve, 3 muaj të fundit kanë ndodhur 6 vrasje mafioze dhe janë zhdukur 2 persona, ndaj dhe përgjegjësia kryesore është e kryeministrit Edi Rama. Pra, një
nis kështu sesioni i ri parlamentar me bojkotin të paktën të përkohshëm dhe vetëm të ditës së sotme, pasi vendimi është Nisida duhet të sqarojmë vetëm për ditën e sotme dhe duhet parë nëse ky qëndrim ndaj parlamentit do të vijojë edhe në ditët në vijim. Ishte parashikuar Nisida edhe në një mbledhje e dytë e grupit parlamentar në orën 3, por me sa duket kjo mbledhje nuk do të zhvillohet për shkak edhe të orarëve, pasi i gjithë grupi parlamentar demokrat, por edhe i aleatëve të saj duhet të niset urgjent për në Shkodër, ku do të zhvillojë edhe takimin e opozitës së bashkuar në atë qytet ku do të jepen edhe mesazhet kryesore të liderëve të opozitës. Faleminderit Elda për informacionin që përcolla. Faleminderit juve. Partia Socialiste mblodhi kryesin këtë mëngjes mbledhje ku zyrtarizua data 7 shtator si datë mbledhjes së Asamblesë Kombëtare. Gjithashtu, kryesia e Partisë Socialiste ka miratuar grupin strategjik për zgjedhjet. Kreu i grupit parlamentar Tauland Balla bëri të ditur se Partia Socialiste do të nisë anëtarësimet e reja për zgjedhjet lokale. Partia Socialiste mblodhi sot kryesin e cila diskutoi dhe më pas miratoi çështjet për cilat të premten do të thirret Asambleja Kombëtare, e cila do të jetë tërësisht e fokusuar pikës pari në një raport të llogaridhënies publike të qeverisë për punën që kemi bërë deri tani për Shqipërinë që dua. Për ne është shumë e rëndësishme që për krah përfundimit të procesit llogaridhënies të fillojmë pothuajse prej sot një fushat kombëtare anëtarësimesh të reja në Partinë Socialiste, me qëllim që të bëjmë një riorganizim më të mirë strukturor dhe elektoral në gjithë territorin, në përgatitje të zgjedhjeve të reja vendore të vitit të ardhshëm, dhe për krah kësaj ne do të jemi të fokusuar në një proces më të hollësishëm komunikimi dhe dëgjesash. Ne nuk mund të humbim kohë dita ditës me 3 konferenca për shtyp shpifjesh të Partisë Demokratike apo pjesëve tjera të opozitës. Ne jemi të gatshëm në çdo moment të zhvillojmë dialog dhe gjetjen e një zgjedhje e cila bën të mundur vijimin e një organizmi të rëndësishëm përgatitur për të furnizuar sistemin e drejtësisë me prurje të reja, të cilat sigurisht garantojnë cilësi, integritet publik të prokurorëve apo gjyqtarëve të rinj. Por opozitën, çlirimi i qeverisjes nga krimi është prioritet, kështu deklaroi ndër të tjera kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në mbledhjen e grupit parlamentar. Sipas tij, bashkëqeverisja e Ramës me krimin po shkatron gjithçka. Reforma në drejtësi e diskretuar 11 gjyqtarë të paktën janë mbajtur jashtë rregullave. Procesi i vettingut është i korruptuar prej fillimit, deklaroi Basha, duke siguruar se fillimi i sesionit do të jetë nisje e transparencës për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, që rjeta e vettingut nuk i kap, por i mban në drejtësi, çka hedh në erë parimet kryesore të reformës. Sipas tij synohet kapja e KLG-s dhe KLP-s dhe është parë thjesht kapja e gjykatës kushtetuese, prokurorisë dhe SPAK-ut. Lidhur me ekonominë, Basha tha se gjithçka po shkon më keq për shkak të korrupsionit galopant. Partia Demokratike do të punojë për evidentimin e koncesioneve korruptive dhe masat që do të merren. Vendimi për sjelljen e Partisë Demokratike në raport me Parlamentin do të merret në mbledhje, pra të jetë një mbledhje në orën 15 pas një takimi me aleatët. Lëvizja Socialiste për Integrim do të nisë sesionin e ri parlamentar me moton Tolerant Zero ndaj hajdutërisë që po grabit vendin. Në emër të LSI-s, Petrit Vasili tha se parlamenti do të jetë një barikadë e pakapërcyeshme dhe përballja do të nisë me rifutin e ligjit për teatrin e ri. Sipas Vasilit, situata e krimit në vend është nga më të rëndat, ndërsa shteti ka duart e lidhura përballë kriminalëve. Shkodra po përballet në mënyrë të përditshme me krimet e një pas njëshme, njëri më i rëndë se tjetri, janë kriminalët që diktojnë edhe në komisariatet e Shkodrës dhe nuk është më shteti. Shteti është i trembur, i friksuar, atje në qosh, pasi është bashkëfajtor në këtë situatë tepër të rëndë kriminale. Në këtë sesion të ri që nis, e primi politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim, në parlament, po dhe jo vetëm parlament, po gjërësisht në jetën politike,
do të jetë në një moto: tolerancë zero ndaj hajdutërisë dhe kriminalitetit shtetëror që ka uzurpuar vendin. Dhe luftë pa kompromis me çdo mjet demokratik, me të gjithë forcën e duhur të politikës dhe qytetarëve për të ndaluar këtë hordhi që po e shkatron vendin në mënyrë të pa kthyeshme. Thënë gjithë kjo, parlamenti ka përqen një barrikade pak a përcyshme. Numrat janë krejtësisht pa rëndësishëm për ne. Nuk ka rëndësi fare se 70 ca numra ndodhen në krahun e një grupi hajdutërisht të demotivuar, të cilët janë sot përpara syve të opinionit publik të identifikuar si e keqja më e madhe e këtij vendi, dhe përballet do të fillojë që nga rifutja, do ta dinë qytetarët, rifutet sërish ligji për teatrin, pas kthimit nga Presidenti i Republikës. Vendimi është i prerë: tolerancë zero ndaj krimit dhe hajdutërisë, dhe shpërdorimit të pushtetit shtetëror dhe arrogancës shtetërore, me çdo mjet dhe me çdo instrument, sigurisht demokratik, po një përballje pa kthim pas. Një shpëtim i fuqishëm. Një shpërthim i fuqishëm tritoli tronditi qytetin e Laçit në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. E lënda plasës e ishte vënë në derën hyrëse të lokalit në pronësitë shtetasit Lesh Buraku. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka patur persona të lënduar, por janë shkaktuar dëme të shumta materiale në lokal. Ndërkaq, pas ngjarjes, një episod u shënua mes gazetarit të News24 dhe pronarit lokalit, pasi i fundit nuk e ka lejuar atë të filmojë pasojat e sulmit në lokal. Madje gazetari ynë është kërcënuar me armë të mos qëndrojë në ambientet e lokalit. Kështu shpjegohet edhe fakti që News24 nuk solli dot pamje nga pasojat e shpërthimit. Policia avion hetimet për zbardhjen e ngjarjes. Për të tretën herë, brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjarja e Krishtit në qendër të qytetit Korçës është grabitur nga personat pa identifikuar. Autorët kanë vjedhur arkën e kishës duke marrë 20.000 lekë të reja. Mitropolia e Korçës shpreh të shqetësuar për ngjarjen e përsëritur, duke thënë se tashmë nuk ka më siguri as për objektet fetare. Për të tretën herë, brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjallja e Krishtit në Korçë është dhunuar dhe grabitur nga persona të pa identifikuar. Autorët kanë hyrë në katedrale gjatë ditës në mesh dhe kanë qëndruar të fshehur derisa objekti është mbyllur dhe kujdestari është larguar. Më pas ata kanë thyer dhe dëmtuar 2 prej arkave ku grumbullohen të hollat e besimtarve, duke përvetësuar një shumë prej 20.000 lekësh të reja nga paratë që Mitropolia i ka destinuar për mensën e të varfërve. Ati Lia Kotnani shpreh shqetësimin për këtë ngjarje të përsëritur, duke thënë se tashmë s'ka më siguri për objektet fetare. Vala e vjedhjeve vazhdon të ndihet edhe sot. Janë grabitur arkat. Blera e saj mund të jetë rreth 200.000 lekë të vjetra. Në radhë të parë, forcat policore nuk e kanë kryer siç duhet detyrën. Sipas Ati Lia Kotnanit, autoritetet tregojnë diferente kur bëhet fjalë për vjedhjen e një kulti fetar. Po të vjedhet një institucion shtetëror apo një personalitet me rëndësi, nuk u lën ditë dhe natë, orë dhe minutë pa i kërkuar derisa lajmërojnë dhe organet e medias që u kap këj bërësi. Ndërsa neve me përjashtim të një rasti që kanë zenda ishte nga një rrethi muzikesë, nuk u kemi patur asnjëherë një kontakt që të jetë dënuar diçka. Banorët e Korçës e kanë cilësuar vjedhjen e kishës një ngjarje të turpshme dhe të shëmtuar. E pafalshme. Shëmtuar, s'kam shumë keq. Janë veprime të urta që përsëriten dhe për mendimin tim duhet një pastrim i mirë i ndërgjegjjes kombëtare. Policia lokale po vijon hetimet për identifikimin e autorëve të vjedhjes së katedrales. 3 ditë më parë, në Zvirin u vodhën të 3 kishat e fshatit, ngjarje që vazhdon të mbetet ende pa autor. 2 ditë nga vrasja e biznesmenit Arjan Ferracaku në Shkodër, policia nuk ka ende një autor të dyshuar. Hetimet janë shtrirë në disa pista, ndërsa mbi 10 persona janë shoqëruar në komisariat. Merren në mbrojtje miqt që ishin bashkë me 30 vjeçarin për hipizëm.
Edhe pse kemi të bëjmë me një situatë pasigurie dhe vrasje të një pasnjëshme në Shkodër, të cilët vijojnë të mbeten pa autor, policia ende nuk ka asnjë reagim zyrtar dhe asnjë pistë të qartë mbi vrasjen e biznesmenit Arjan Ferracaku, ngjarje ndodhur në fshatin Dobraç të Shkodrës një ditë më parë. Biznesmeni Ferracaku, i cili nuk njihej si tip problematik, u vra dje në zonën e Livadës, teksa përgatitej bashkë me shokët e tij për të marrë pjesë në garën e hipizmit, e planifikuar për të zhvilluar në Velipoj me 15 shtator. Autori i krimit mësohet të ketë qenë i fshehur në Shkurrë kur ka qelluar nga një distancë 70 deri në 80 metër me Kalashnikov në drejtim të burrave që po kryenin stërvitje mbi kuaj. Ai ka shtënë me Kalashnikov në një drejtim, duke shkaktuar fillimisht plagosjen dhe më pas vrasjen e babait të 2 fëmijëve. Viktima u gjeti vrarë në fshatin Dobraç, i njëjti fshat me një nga 2 personat e denoncuar të zhdukur, që prej datës 23 gusht. Burime nga grupi hetimor pohojnë se pas të shtënave, personat që ishin së bashku me Ferracakun janë larguar me shpejtësi, duke menduar se autori mund t'i ndiqte nga pas. Shokët e viktimës që ndodheshin me të në momentin e vrasjes, emrat e të cilëve nuk bën të ditur për shkaqe sigurie, mësohet se janë intervistuar nga oficerët e policisë gjyqësore në mjediset e drejtorisë së policisë së qarkut të Shkodrës, në prani të vet kreut të policisë së shtetit dhe drejtorit të policisë së qarkut të Shkodrës. Të tronditur për atë çfarë ka ndodhur, dëshmia e tyre nuk u ka ardhur shumë në ndihmë policisë, ndërsa mësohet se janë marrë në mbrojtje. Burime nga policia e Shkodrës bëjnë me dije se janë shoqëruar disa persona, ndërsa po vijon puna intensivisht dhe në mënyra speciale për të mësuar detaje mbi ngjarjen tronditëse. Veç pistës për kundërshtim nga ana e viktimës të një gjobvënie të mundshme dhe asaj të lidhjes së ngjarjeve kriminale të 40 ditëve të fundit me njëra tjetrën si pasojë e përplasjes së grupeve kriminale, burime nga policia pohojnë se po hetohet edhe me atë të ngatrimit të objektivit. Familjarët e viktimës shprehen se nuk kanë pasur konflikt me askënd dhe nuk e din arsyen se pse është vrarë Arjan Ferracaku. Familja e tij njihet në Shkodër si pronare e kompanisë së prodhimit të plastikës, firma Ferracaku, ndërsa kishte edhe disa biznese në Velipoj. Vrasja e 30 vjeçarit është e gjashta brenda pak muajve në Shkodër, krime të cilët janë rrethuar me mister, përfshirë dhe zhdukjen e 2 personave ditët e fundit. Pas vrasjes së Arjan Ferracakut, Mustafa Lici, vëllai i Fatbard Licit, vrarë më 10 gusht në Shkodër, akuzon policinë si të lidhur me bandat. Lici zbulon detajin se pas vrasjes biznesmenit Ferracaku, policia shoqëroi edhe 2 djem të mitur, njëri prej të cilëve djali i tij 16 vjeçar. Pas vrasjes së biznesmenit Arjan Ferracaku ka reaguar vëllai i Fatbard Licit. Ky i fundit mbeti i vrarë me 10 gusht në Shkodër. Mustafa Lici, i cili është antar i Këshillit Bashkiak, hedh akuzat të forta mbi policinë si e lidhur me bandat kriminale. Sa tjetë kjo polici nuk do të ketë as edhe një zbardhje, sepse kjo policia është në mbështetje të bandave të qytetit të Shkodrës. Të banda kanë marrë forcë nga policia. Të banda kanë marrë përsipër të dhunojnë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të terrorizojnë familjarë të ndryshëm. Bandat kanë aq shumë pare, kanë vu aq shumë pare sa blejnë çdo lloj shefit, çdo lloj zëvendësshefit, çdo lloj polici. Dhe më vjen keq për qytetarët e Shkodrës se po përdoret tërësnie e madhe. Më vjen keq për të humurit e qytetit Shkodrës. Me vjen keq për gjitha viktimat e qytetit Shkodrës. Mustafa Lici thot se pas vrasjes së biznesmenit Ferracaku, 2 fëmijë të familjes së tij janë shoqëruar në polici. Rasti i fundit i vrasjes Ferracaku kanë marrë 2 fëmijë. Njeri 15 vjeç dhe njeri 16 vjeç. 16 vjeç është djali im. E marrin këtu dhe e majnë 3-4 orë. Kjo familja është bë poligon qitjet nga regjimi diktatorial i kësaj qeverisje. Edhe në vrasjen e Fatbard Licit shfaqet emri i fshatit Dobraç, zonë e cila bashkon krimet që po ndodhin në Shkodër muajin e fundit. Aty autorët e vrasjes së Fatbard Licit braktisën mjetin me të cilin u larguan nga vendngjarja dhe e dogjën atë. Ekzekutimi i Arjan Ferracakut në Shkodër dhe sulmi ndaj banesës së prindërve të gazetares Klodiana Lala kanë bërë që ministri Xhafaj të mbledh me urgjencë drejtuesit e policisë për të kërkuar hetim të shpejtë dhe rezultate konkrete. Xhafaj theksoi se është më rëndësi që të largohen nga radhët e policisë efektivet e implikuar në ngjarje kriminale. 2 ngjarjet kriminale që tronditën ditët e fundit mbar opinionin publik. Sulmi me armë ndaj shtëpisë ku jeton familja e gazetares Klodiana Lala,
si dhe vrasja një ditë më parë e biznesmenit në Shkodër, kanë vënë në alarm policinë e shtetit. Burime për News24 bëj me dije se ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka thirrur në një mbledhje urgjente drejtuesit kryesor në ministri, si dhe drejtuesit e policisë në qarqet Tiranë, Elbasan, Durrës, Vlorë dhe Shkodër. Xhafaj u ka kërkuar krerëve të policisë në rrethet problematike, hetim të shpejtë dhe rezultate konkrete, si dhe efikasitet në punën hetimore përmes bashkëpunimit me agjencitë e tjera ligjzbatuese. Mësohet se ministri ka inkurajuar strukturat e specializuara policore për veprime hetimore të thelluara në bashkëpunim intensiv me prokurorin, duke kërkuar paralelisht denoncimin e rasteve ndaj çdo prokurorit të caktuar që zvarrit dhe pengon ecurinë e hetimeve apo që heziton të lëshojë urdhra ndalimi për personat implikuar. Burimet thanë për News24 se vetë ministri Xhafaj i ka kërkuar drejtorit përgjithshëm Ardi Veliu largimin nga drejtorit vendore apo policia kriminale të efektivëve të paaftë dhe për të cilët ka indicie për implikim. Nga drejtuesit e policisë u kërkua më shumë mbështetje nga ana e prokurorisë, shërbim informativ, si dhe nga institucionet e tjera, si tatimet, dogana dhe burgjet. Vrasjet dhe krimet që po trondisin Shkodrën kanë krijuar pasiguritë tek qytetarët. Shkodranët i bëjnë apel shtetit të marrë masa për zbardhjen e vrasjeve dhe të kthejnë sigurinë në qytet. Vrasjet e njëpasnjëshme që po trondisin kohëve të fundit Shkodrën kanë shtuar frikën dhe pasigurinë tek qytetarët e kryeqendrës së Veriut, ndërsa përveç shkodranët teksa ngjarjet mbetën të pazbardhura, vënë në pikpyetje dhe ekzistencën reale të policisë. Ata i bëjnë thirrje shtetit të marrë situatën në dorë, pasi në Shkodër tashmë çdo kush ndjeti pasigurt. Gjatë zakonisht situata është e frikshme, edhe pa krijosin 44 një zonë që janë bërë krimet, janë të bërë përsëri krimet sot. Lagja Kies, lagja Gorile. Ato janë bërë ka kënë qenë atentateve që kanë bërë në Shkodër. Përsëri ato është bërë fama. Por Shkodra ka fjetë. është fjetën, apo e friget. Unë menoj se Shkodra nuk e meriton këtë qiponull. Shkodra është me të mirat që ekziston, edhe të nullim të gjona në Shkodrën tonë është turpëll e marrë. Shtetit i bëjë thirrje që të vehet dorë. Mos kenë frikë fëmijat të shkojnë në shkollë, mos kenë frikë njerëzit lëvizin. Se jena të lirë. Ka frikë madhe apo jo? Është bani frikë madhe, është bani terror këtu, nuk duhet nullim të gjana. Duhet hekun armën shteti. Po s'heku armën shteti, njerëzve nuk bëhet gjë. I dështim është, në thënë drejtën. Janë bombë vrasje me zditë më rejava. Të mos zbulohen. Shtet ka Shkodër, nuk ka shtet Shkodër. Nuk ka shtet se me kënë zbanë kush kështë. Ka siguri, nuk ka siguri njështu. Si që se vazhdo kështu, është keq Shkodër. Ma shumë keq. Përballë një situatë të tillë, banorët e Shkodrës, teksa duket se kanë humbur besimin tek forca e shtetit, kërkojnë marrjen e masave për rikthimin e sigurisë. Rreth një orë rreshje të dëndura shiu mëngjesin e sotëm kanë mjaftuar që rrugët në Durrës të bëhen pakalueshme nga prezenca e ujit. Rreshjet e dëndura shkaktuan përmbytje në disa zona ku situata më problematike paraqitet në rrugën Skënderbe. Rrugët janë bërë të pakalueshme. Probleme ka edhe në rrugën Taulante, rruga Aleksandër Goga, rreth rrotullimit të stacionit të trenit, në rrugën Pavarësia, në plazh, si edhe tek ura e Dajlanit. Rreshjet e shiut kanë sjellë probleme edhe në Kukës, ku janë shënuar edhe 2 aksidente. Fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Shkak është bërë lagështira në rrugë dhe shpejtësia te normave të lejuara. Vjojmë me lajmet, jemi në edicionin informativ në News24. Qeveria synon që deri në fund të mandatit të sigurojë libra falas për gjithë fëmijët nga klasa e parë deri në të 9-ën. Kryeministri tha se këtë vit u mundësuan librat falas për 190.000 nxënës, ndërsa vitin tjetër do të përfshihet në program edhe klasa e 5. 190.000 fëmijë nga klasa e parë deri në të 4-ën do të marrin libra falas këtë vit të ri shkollor, por ambicia e qeverisë është që deri në fund të mandatit të sigurohen libra falas për të gjithë nxënësit e arsimit të detyruar. Vitin e ardhshëm në këtë program do të përfshihet edhe klasa e 5 dhe ambicia jonë është që deri në fund të këtij mandati i gjithë arsimi i detyrueshëm, pra deri në klasën e 9,
të mbulohet me libra shkollor falas. Deri dje ishte një stres i vërtet. Jo vetëm nga pamja financiare për familjet, marrja e librave të shkollës, por dhe nga pamja asaj që merrni. Mall skarco në të shumtën e herës. Mall nga gabi i ignorancës dhe i korrupsionit. Në takimin e zhvilluar në kryeministri me mësues të ciklit 9-vjeçar, Rama vlerësoi faktin se në sistem kanë hyrë mësues falmeritës, larg çdo ndikimi politik. Çdo vit në shkolla po hyn gjithnjë e më shumë mësues sipas meritës. Kjo është kryesorja. Politika ka dalë nga shkolla dhe merita ka hyrë në shkollë. Teksa i uroi mësuesit për nisjen e vitit të ri shkollor, kreu i qeverisë premtoi se pagat e tyre do të rishikohen sërish sa më shpejt jetë e mundur. Shkolla Ismail Qemali në Tiranë është drejt përfundimit, nxënësit do të gjejnë në 17 shtator klasa, palestër të rikonstruktuar si edhe ngrohje qendrore. Shkollës Ismail Qemali do t'i kthehet shkëlqimi i dikurshëm. Bashkia e Tiranës po jep dorën e fundit punimeve për rikonstruksionin e plotë të klasave, palestrës dhe ambienteve sportive të jashtme, ndërsa ka instaluar edhe sistemin e ngrohjes qendrore. Shumë i lumtur me progresin që kemi bërë në gjithë rekonstruksionin e shkollës Ismail Qemali. Është një përpjekje jonë modeste për të shpallë pavarësinë nga i ftohti, nga lagështira, nga rëmuja, nga zhurma, nga një shkollë e rënuar. I gjithë gushti ka qenë një muaj sulmi, i gjithë shtatori gjithashtu një muaj sulmi për të siguruar që ne kapim datën. Kryebashkia Guvelia i theksoi se me hapjen dhe shtimin e kapaciteteve në disa shkolla të tjera, edhe në shkollën Ismail Qemali është ulur numri i nxënësve nëpër klasa. Kemi disa lajme shumë të mira sot. Spari shkolla shkon nga një shkollë me 40-50 nxënës në klasë, në një shkollë me 32 nxënës në klasë. Kjo do të thotë që ka më pak nxënës për të njëjtin mësues. Do thotë ka më shumë vëmendje secili nxënës. Velia i bëri të ditur se shumë shpejt nis ndërtimi i 17 shkollave të reja, çka jo vetëm do të ulë numrin e nxënësve në klasa, por edhe do të jap fund mësimit me 2 turne. Ne do të fillojmë me 17 shkollat e reja, një pjesë e tyre janë gjimnazet, cilat do të ulin ndjeshëm turistin, kështu që viti tjetër edhe për gjimnazet e Tiranës do të jetë fundi i gjimnazeve me 2 turne. Partia Demokratike paralajmëron kryeministrin Rama se me ardhjen e saj në pushtet do të nisë hetimet për të dhe pushtetarët e tjerë për abuzime me tenderat. Partia Demokratike denoncoi se qeveria Rama në 8 muaj ka shpenzuar për luks 11.3 miliard lekë. Partia Demokratike denoncon qeverinë Rama se brenda pak muajsh ka shpenzuar 11.3 miliard lekë. Në një dalje për mediat, shefja e Departamentit Antikorrupsion Alba Pelin ku tha se vetëm për vitin 2018 qeveria ka shpenzuar miliona për blerje makinash për zyrtare qeveritar. Kjo është qeveria që në vetëm 8 muaj të këtij viti ka shpenzuar 11.3 miliard lekë, aq sa vlera e ndihmës ekonomike në buxhet, vetëm për serviset e luksit të automjeteve të qeveritarëve. Sipas shifrave zyrtare, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka shpenzuar nga buxheti i tij 88 milion lekë për një limuzinë sedan, ndërkohë që Agjencia Kombëtare e Turizmit ka shpenzuar 100 milion lekë për një automjet të vetëm. 113 milion lekë automjet blen Kuvendi i Shqipërisë pa ju dridhur dora, ndërkohë që nuk ka para për të persekutuarit dhe pronarët e nëpërkëmbë. Në vetëm 8 muaj, 20 miliard lekë janë hequr shqiptarëve për të blerë amarr me qira, automjete me specifikime të tilla që vetëm sheikët dhe bosët e mafias mund t'ja lejojnë vetes. Partia Demokratike paralajmëron kryeministrin Rama se me ardhjen e saj në pushtet do të nisë hetimet për të dhe qeveritarët e tjerë për abuzime me tenderat. Partia Demokratike me ardhjen e saj në pushtet do të hartojë një legjislacion që jo vetëm i jep fund kësaj grabitjeje, por që do të vendosë përpara ligjit çdo zyrtar, nga Edi Rama deri tek më i thjeshti firmëtar i tenderave, PPP-ve, koncesioneve e kështu me radhë. Faleminderit. Partia Demokratike denoncon mbledhjen e taksës së banesës nga operatori i shpërndarjes energjisë, sipas saj ky veprim shkel rënd autonominë e pushtetit vendor, ndërkohë që OSHE përfiton 3.2 milion euro nga vjelja e taksës. Edi Rama ka 2 standarde në qeverisjen e vendit. Nga njëra anë rrit taksat për shqiptarët, duke i varfëruar gjithmonë më shumë
Nga ana tjetër, buxhetin me taksa të rritura ja shpërndan krimit e trafikantëve, shok e miq të deputetëve. Nga njëra anë u merr familjarëve shqiptar parat e taksës së rritur të shtëpisë dhe të ndërtesës së biznesit. Nga ana tjetër, do t'ja jap një pjesë të këtyre parave operatorit të shpërndarjes së energjisë. Vendimi pasuron arkën e OSHE-s hajdute, duke i hequr nga xhepi një dorë parash shumicës dërmuese të qytetarëve. Nga rreth 80 milion euro, që parashikon të mbledh nga taksa e rritur e ndërtesës në vit, Edi Rama synon që OSHE të marrë 3,2 milion euro. Qytetarët duhet ta dinë se kaq kushtojnë vetëm 2 tenderat që kanë marrë javën e fundit, Baxhanaku i Edi Ramës dhe miku i Tauland Ballës. Izraeli do të forcojë bashkëpunimin në fushën e sigurisë me Shqipërinë. Kryeministri izraelit Netanyahu ja shpreu këtë ministrit i jashtëm Bushati, i cili po viziton Tel Avivin në një vizitë zyrtare. Para takimit, kryeministri izraelit tregoi jo pak kuriozitet për flamurin ton kombëtar. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati ka takuar kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Kryeministri Netanyahu shpreu interesin e Izraelit për të forcuar më tej bashkëpunimin me Shqipërinë në fushën e sigurisë. Gjithashtu lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, zhvillimi ekonomik dhe mbrojtja kibernetike ishin disa nga pikat ku u fol në këtë takim. Pasi kanë shtrënguar duart për fotot e rastit, Netanyahu ka shprehur interes për shqiponjën në flamurin ton kombëtar. Para se të uleshin në tryez, Bushati dhe Netanyahu kanë dalur disa momente para flamurit, ku ministri shqiptar, siç duket nga pamjet e shpërndara për mediat, ka dhënë edhe disa shpjegime për simbolikën e shqiponjës me dy koka. Në këtë vizitë në Izrael, ministri i jashtëm Bushati do të zhvillojë takime edhe me ministrin e mbrojtjes së Izraelit si dhe ministrin për bashkëpunim rajonal. Aksioni i Autoritetit të Kontrollit Ushqimor në funksion të sigurisë ushqimore ka patur në vëmendje veprimtarinë e restoranteve në vend. Në çarshov të përmetit, trupa inspektuese AKU-s evidentoi 2 subjekte që punonin në kundërshtim me standardet e sigurisë ushqimore si edhe në kushte të rënda higjieno-sanitare. Gjatë kontrollit në restorantin Ana Beqiri u konstatuan ambiente me myk, lagështi si edhe mjetet e punës në kuzhinë totalisht amortizuara. Ndërsa në restorantin Altin Naçi mungonte gjurmëshmëria dhe etiketimi i produkteve ushqimore. Por sa kaq edhe në kryeqytet pranë sheshit Wilson, autoritetet evidentuan një piceri në kushte të këqija higjieno-sanitare. Ndaj subjekteve Ana Beqiri dhe Piceri Emiliano Sembelliu u mor masa administrative, gjob 300.000 lek për secilin si edhe bllokimi menjëhershëm i aktiviteteve. 2 automjete janë ndjekur gjatë natës në lagjen Çole dhe Pavarësia në Vlorë, rreth orës 1:50, automjeti tip Benz me targa A303MJ në pronësi të shtetasit RS është djegur totalisht në pjesën e përparme, ndërsa rreth orës 4 është djegur totalisht automjeti tip Toyota Yaris me targa A660RJ në pronësi të shtetasit SS. Sipas policisë, dyshohet se zjarri është i qëllimshëm dhe për këtë janë shoqëruar 6 persona me të cilët po punohet për zbardhjen e ngjarjes. Grupi hetimor po kryen veprimet e mëtejshme procedurale në lidhje me sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Rruga Fushkruj-Kruj po kthehet çdo ditë më shumë në një arterie të rrezikshme si pasojë e amortizimit vetëm pak vite pas rikonstruksionit të saj të plot. Në disa pjesë rruga është kthyer e qarkullueshme vetëm me një sens, duke shkaktuar edhe aksidente. Edhe pse një arteri e rëndësishme rrugore në të cilën kalojnë vetëm gjatë sezonit veror mesatërisht 100.000 turistë, segmenti rrugor nacional Fushkruj-Kruj vetëm 5 vite pas rekonstruksionit është kthyer në një rrugë të rrezikshme. Amortizimi pasojë investimit pa cilësi po sjell aksidente teksa në shumë pjesë të saj rruga është kthyer në të qarkullueshme vetëm me një sens. Të skalohet tërpës, ne i boni makina cop me gej. A pesa u bon ka i vete ca. Lemo që nga tjera ndohet e djegja me turinve. Po të paktën rruga që kjesë da gjona elementare pohen. Gjendje shumë e keqe, shumë alarmante, shumë rrezikshme për këtë komunitet, është burim aksidenti. Tu në këtë rrugë, kjo segment që përshifni ju, nga këtu, që ka brande dhe deri në fali sipër, që janë gati 600 metra rrugë, janë bërë 3 aksidente në vdekje. Vetëm për shkak të rrugës.
Banorët e zonës të cilët përdorin këtë aks rrugori vetmi që lidh Krujen me pjesën tjetër të Shqipërisë shpresojnë një ndërhyrje të shpejtë, pasi pasojat e abuzimit me investimin e kryer në këtë rrugë e kanë kthyer me rrezikshmëri për jetë njerëzish. Startoi në Korçë festivali mbarkombëtar i komedisë Koko Fest. Protagonistë janë artistët e 8 trupave teatrore nga mbartrevat shqipfolse, të cilët garojnë për komedinë më të mirë. Këto ditë, Korça do të kthehet në qendrën e humorit dhe të humoristëve shqiptar për të 500 vit radhazi. Mbrëmjen e së shtunës ka ngritur siparin festivali mbarkombëtar i komedisë Koko Fest. Spektatorët do të kenë mundësi të ndjekin nga afër pjesët më të bukura të humorit të 8 trupave nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia. Koko Fest është një fest e jashtëzakonshme në qytet. Përveç pjesës artistike të konkurimit të veprave dhe krimtarisë të një viti në komedi, në gjitha teatrot mbar shqiptare, ka dhe pjesën tjetër që qyteti të jetë në fest dhe këta artistë të takohen me publikun korçar, të pinë një kafe, të drekojnë, pinë një gotë verë, të shëtisin edhe në pjesët që ne i kemi historike, turistike dhe me vlerat mëdha. Teatri Kombëtar i Tiranës u përzgjoll për të celur mbrëmjen dhe njërazi festivalin, duke u paraqitur me shfaqjen vetvrasësi. O mami, po mos më kritiko, pra. Jemi betuar derisa vdekjet në ndaj. Po. Mori nuk është bordalaç. Jo, pra ai do ta gjej një punë. Po. Mbrëmje të tjera plotumore presin edhe në 5 netët në vazhdim spektatorin korçar.